drejta amendsoj. Dhe të bëj deduktimet e veta. Se amendsoj për këtë, s'kishe paraqitur as dokumentat. Jo, jo, janë paraqitur dokumentat, sepse... Jo, s'kishe paraqitur, dokumentat janë paraqitur të nesme. Jo, po s'kishin nga ta mësonte të emrin shtypin as për këtë kandidat, as për kandidatët e tjerë. As për kandidatët e tjerë. Do të gjej dhe kur i ka paraqitur dokumentat, i ka paraqitur të nesme. Aty keni një emër ju prokurori që nuk ka kandiduar fare. Po mirë, në rregull, ajo mund të jetë ajo mundësi. Por ama kjo ka dalë, i ka rënë kokë për para se të sjellë dokumentat. Ishte amendim, pra Xhemal Salia nuk ka kandiduar. Po mirë, në rregull, mund të ketë pas pretendime, po. Në nenin 109.